Satelitët do ta bëjnë të pamundur jo kultivimin e parcelave të tëra, por kultivimin për te 70 cm që është pika që ata që satelitin nuk sheh më në mënyrë detajuar. Pra, çdo ditë në kohë reale, policia e shtetit do të ketë përpara syve çfarë ndodh në të gjithë territorin e Shqipërisë. Dhe nuk do jetë më e akuzuar pa lidhje kur zbulohet një parcel në një majë mali, sepse deri në majën e malit nuk ka se si të shkojë çdo ditë një inspektor policie, dhe nuk është një majë mali, po janë maja të tëra malesh. Kjo merr fund. Po ashtu për lumenjt, për mbrojtjen e shtretërve të lumenjve. Dhe të gjithë ta komponentë kthehen në komponentë të zotruar plotësisht nga syri policisë shtetit, përmes një inspektorit vetëm, që është një sy në orbit. Nuk po zgjaten për të tjerat që lidhen me satelitë, për institucionet e tjera, se nuk ju interesojnë, por po kaloj tek një tjetër investim, që është përsëri jo në buxhet, por që është një investim që do të përdoret edhe nga policia e shtetit për t'i gozhduar jo vetëm parcelat me kanabis, por për të gozhduar edhe ata që punojnë, për të gozhduar edhe ata që janë të lidhur me ata që punojnë, sa për të sjellë një shembull, apo për të gozhduar grupe kriminale përsëri nga ajri me dronët inteligjent. Dronët inteligjent do të jenë në dispozicion të shumë institucioneve, do të jenë dispozicion policisë shtetit dhe do të japi mundësi policisë shtetit që në kohë reale të organizojë ndjekje personash në kërkim, të organizojë identifikim personash deri dhe kur fshihen pyll me temperaturën e trupit tyre. Të organizoj edhe shpëtim personash, operacionin e shpëtimit së bashku me emergjencat e kështu me radhë.